Kemi në studio profesor Niko Tahiraj nga School of Informatics. Ti e di shumë mirë, mirëmëngjes profesor. Mirëmëngjes. Blendi ka qenë nga ata persona të cilët u mashtruan. Kanë qenë viktima e WhatsApp-it, e hakerave. Dhe me njerë në fakt në avurin dini të gjithëve ne dhe paka shumë e dinim dhe ishim situar është të lajmëruar në lidhe me këtë gjë. Por e pam që tani është bërë një shqetësim shumë i madh, sepse edhe vetë policia e shtetit pra dha një deklaratë dhe tërhoqi vëmendjen e gjithë qytetarëve, pra bëni kujdes. Si mund të bëjmë kujdes dhe si mund ta shmangim këtë mashtrim? Po, është një mashtrim, që themi, nga ana e teknologjisë për faktin, sepse WhatsApp-i është shumë i përdorur sot, dhe kërkohet gjithmonë që të sulmohet nga hakerat mediat, këto, si të social network që janë më të përdorur, që një nga këta është WhatsApp-i. Ai kodi që të vini verifikimit, do të thotë që viktima që është sulmuar nga hakerat, ishtë marrë gjithë rubrika, si të është userat që kanë në rubrikën e ti, dhe në këtë mënyrë i niset mesazh ose të gjithë ose një nga një atyre që ka ai në rubrikë. Pra, të vjen një mesazh, të vjen një mesazh kur kërkon në verifikimin e atij kodit, në momentin ky verifikim vjen kur ti ndron numrin e celularit. Atëherë verifikimi që të vi me 6 shifra, të vi nga një nga kontaktet e rubrikës që neve kemi tek kontaktet tona. Emrat që kemi në listë. Dhe ne i besojmë edhe mund t'i kthejmë përgjigje. Atëherë ai mesazh që thotë kështu që mesazhi që u erdhi t'ma ktheni mbrapsh. E para këtu nuk duhet bjen viktim, sepse në rast se ai të vi mesazhi nga një nga rubrika jon, ku të kërkon një mesazh që ai ta ka nisur vetë, atëherë i ka ngelur të mesazhet në dalje. Po. Jo, kjo është verifikimi i parë që duhet bëjë njerëzit. Unë mendoj që verifikimi, do me dhe, kur mos i dërgo, kërkujt kode... Asnjëherë kodet që janë personale. Asnjëherë passwordet, asnjëherë asnjë gjë që është personale dhe është shumë e shkrejtë. Shkosi si ndodhi mua, nëse mund të ta dëshmoj, profesor, një nga kontaktet e mija... Pra një nga miqtë të tu, që t'i besuzojnë, po, me cilën, për arsye pune, kemi biseduar në të kaluarën, edhe kisha kohë pa folur me të, ndërkohë që unë isha duke punuar në televizor, isha në një lidhje nga shtëpia me atyshin, dhe nuk pashija telefonin për një farë kohë. Dhe ajo më kishte shkruar në WhatsApp, më thoshte të kam dërguar gabimisht një kod, të lutem e ke në SMS për ma të nisë sepse më duhet urgjent, ma di kishte bërë dhe telefonat, kjo më gjenje mua, në WhatsApp, e po thash unë të shi, ora ditë e darkës, kjo gruaja huaj nuk do më marri kod, pas ka hall njeriu dhe edhe isha gati për gjumë tani, e gjeta atë në SMS, e thash për ja qoj. Ja qova, edhe të nesër me pasaj, e kuptoha gjithë lojen, që nuk ishte që në vërtet ajo që... Qfar ndodhi me WhatsApp-in, donatëm? Qfar ndodhi me WhatsApp-in është që thjesh më logoj, më nëzori nga WhatsApp-in, pra isha i qloguar. Pra nuk komunikoje dot me WhatsApp-in? Nuk komunikoje, dhe dikush tjetër ishte futur, tani me këtë kodë. Ju vodhi pikërisht identitetin. Sepse i kërkoj ati a i kodi, kushdo që ofë këj njeri u tjetër, dhe a i e kishte tani më kodin që i duaj, dhe u futë si kura ishte blendi, dhe unë si shama. Po, pikrish, kështë fëllëzohë numërinat i tjetrit, ju vin kodi. Tani, kodi është ndërimi numërit, që numëri juaj u vendosë numërinat tia që ishte viktima dikur, dhe juve humbët si të është kontrolën e WhatsApp-it. Me që da kishtë e diska, zonë kontaktuar me njerë me WhatsApp-it. Po, nuk është shumë e rëzikshme, do të themë, se edhe ti qetësoj njerëz. E pra, e policia, parinderi për këtë, sepse policia i kështë futur kodë, me thënë drejten. Dhe kjo nuk ndodhë? Jo, nuk ndodhë. Shumë e. Me thash arzime se edhe njërzit të kuptojnë, do me thënë, që në momenti që a i fut edhe këtej të vjetë identitet, po s'ka si një lojë informacioni tjetër, foto, mesajët tjera me radhë, dhe këto mund t'i marë në rrasë se vazhdonë kjo gjëtë, me thënë, rrasë se kalonë. Pastaj ka tek settings, me thënë, tek ato, tek user-i jonë që mund të bëjmë kontrolin me dy stepe, përse e përket rikëthimit të identitetit tonë të WhatsApp-it që kështë. E kam aktivizuar dhe unë të përshë. Po, ta një nga frika e kemi aktivizuar dhe unë të përshë. Më kërkon në një kod tjetër. E një kod tjetër, dy kodë. Bëhet në dy stepe duke ardhë dy kodë. Pra, dhe risim që sigurime përdorimit e aplikacionit. Po, kjo është rëndësishme, ta përsërisim dhe njerë, profesor. Sëpse, halli im ishte ky, që ky po më merë mua në telefonin të një, dhe fotot, bisedat, logaritë bankare, kemi gjëra personale tonë. Po, gjithë gjëra personale, të gjithë i kemi në atë, qoftë edhe një mua mbet me i thjesh, kërkush nuk doj që ti dhënohet, është shumë dhënuese, kur një bised që ti e ke bërë me njëri të del tani në ashtu. Kjo nuk do, dhe kjo ishte qëfar WhatsApp-i më qetëson, se thoshte, a i do të hapë në telefon e ti, por gjithë shka dhe jetë, gjithë qate dhe jenë bosh.
Bosh. Ai mund të çatoj me të gjithë miqtë tu, por është në bosh. Po e fillon nga zero. Kjo është zero. Kjo është qetësuar. Sepse është janë backupet, në fakt janë backupet. Edhe neve kur bëjmë një ndryshim të tillë duhet që të rikthehemi tek backupet tona të rëndë, kështu që njerëzit do të rrinë të qetë. Gjithsesi ta themi që nëse vijnë mesazhet të tilla, më thjesht mos u përgjigjni dhe shpëtoni dhe ishni një siklet, pas e për të filluar gjithçka nga e para për dorë minoca. Por, le të kemi tek tema tona. Kemi folur gjithmonë për internetin e gjërave dhe kemi prekur disa pika pra ku është i dobishëm dhe sot do të dalim pak te ndërtimi. Si mund të jetë një shtëpi më e sigurt në lidhje me këtë? Pra, na shpjegoj diçka. Po, çun internetin në ndërtimin, pyetja. Ta bëjmë më pak kushtueshëm. Shtëpit kushtojnë shumë. Ndërtuesi duhet të humbas, ndërtuesi duhet të humbas sa më pak kohë në ndërtim. Mm-hmm. Dhe si të tilla të pajisen me IoT çdo lloj gjëje që ai kanë kanë tjerë ndërtimit. Dhingjat, personat, pajisje të ndryshme që përdoren, materialet. Imagjinoni se sa kohë mund të humbas një ndërtues, një murator, duke kërkuar gjëra që ai duhet për të filluar punën. Mund të humbas, është një llogaritje rreth 15-20 minuta në ditë. Imagjinoni për sa ditë punon dhe sa kohë humb i cili duhet t'i paguar. Po flasim për më humbi ministria, më humbi materialet e ndryshme, çimendua, mjetet që përdoren, gjithashtu edhe makineritë që përdoren. Dhe këto pajisje me IoT, në momentin që ti të humbe diçka, ke çularin, ke një app në të cilën janë të lidhur me GPS, me GPS-e dhe gjën të gjitha materialet të cilët ti mund të humbas celularin, mund të humbas në kuptimin nga celulari, celularin nuk do të humbasi. E pra kjo. Këtë duhet ta ketë patjetër. Celularin mos e humbisni. Iku kë madhet. Mi, po imagjinoj. Janë sensor, inteligjencë artificiale dhe autuator, të cilët neve i kemi të gjitha këto në ndërtim, flasim për një ndërtim inteligjent, ku të gjitha këto duhen e para mos humbje kohë, që ndërtesat fillojnë të mbarojnë në kohën që është përcaktuar, sepse ndryshe ai ndërtuesi që shet diçka, duhet i përgjigjet atij që e ka blerë në kohën që i ka thënë, që ka firmosur kontratën, që ka blerë. Por kjo është humbje kohë. Mund të përdorë kjo në një sistem pak edhe më makro, po them që një kompani si generi, për shembull, që ndërton disa kantiere një herësh, të mund të di se ku i ka të gjitha mjetet, pra dikush që këtë kam këtu, këtë kam këtu, këtë kam këtu. Do të të organizuar në detaj. Po, ekzistojnë, si thua, asensor të tillë që kontrollojnë që nëpërmjet një mapimi, mapping, dhe gjet çdo lloj gjeje që ka një kantier. Gjithashtu edhe gjet personi që punojnë në kantier. Imagjinoni një kantier që mund të ndodhet shumë larg që ndërve banuara, atëherë duhet dihet se personi, muratori, kush punon, ndodhet apo s'ndodhet. Nëpërmjet softure që mund ta themi edhe pas pak, përcaktohet vendodhja e tij gjeofizike. Pra, dhe gjithashtu nga ai moment fillon e pagesa e tij që ndodhet. Po pra që është brenda territorit gjithsesi. Po, është si badge, ai nuk bën, nuk ka lënë badge, nuk bëjë. Po mund të jetë kontraktor, kompani tjera kontraktore, gjithë mund të ketë po. Që të përcaktoj edhe kohën e punës dhe pastaj pagesat edhe detyrimet ndërmjet. Pra ndërtesa më të zgjuara me pak fjalë. Ndërtesa shumë herë më të zgjuara se të sot. Me... Sa shikojmë këtu për shembull, janë disa nga ilustrimet që ju na keni ofruar. Po, atë këtu ose pra ja pak a shumë po. Kjo është GeoFence, që është ai software që sapo fola, i cili përcakton vendodhjen e një punonjësi i cili ndodhet në një kantier. Fillimin, zhvendosjet e tij, imagjinoni një njerëz që punon në çati ku duhet dihet gjendja e tij shëndetësore, punon, nuk punon, është në lëvizje, i ndodh në një gjë, atëherë nëpërmjet geofencit përcaktohet kjo gjë. Vendodhja, gjendja e tij fizike, nëpërmjet sensorëve dhe pagesa e tij. Sigurisht. Sepse ka për shembull kanë parë shkruaj një ditë dikën në një vinç. Unë nuk e dija këtë, unë imagjon që ata vinçat komandoheshin nga toka, po kishte një kabinë. Kabinë lartë. Lartë atje ku kryqëzohet në formën T vinçi, aq lart. Dhe ishte një burrë atje. Kishte edhe një kondicioner atë në kabinë sepse imagjinoj se shumë ftohtë për në atë lartësi. Ti nuk flet dot me anë përveç se, okay, ta përdorin radio frequency identification, të cilët përcakton edhe
këtë, to, pak më vonë kjo foto këtu, po përcakton edhe në rast se afrohet dikush aty, përse për këtë sigurisë. Në rast se punohet me vinç edhe se tosh me makineri të ndryshme, persona të cilët nuk kanë punë ose kanë punë që punojnë aty, por afrohen shumë afër vinçit për të mësuar për të mos pësuar dëmë fizike, atëherë nëpërmjet RFID-s lajmërohen, shlirohen sinjale, si tosh si sirena, e sirena, dhe I tërheq vëmendjen ai që ngjet vinçin apo makinerinë të ndryshme që të ndalojë si thotë jetë të largohet nga zona aty. Po kjo do të thotë çipe të ndryshme të cilët montohen dhe memorizojnë të dhënat. Po kjo do të thotë për shembull që për ndërtuesit e mëdhenj këto mund të ishin shpenzime të shtuara që Fillimisht po. E pra, por është investim, si çdo lloj investimi për një ndërtues to janë shpenzime të bëra, por është një investim për të ardhmen. E tia, se ai nuk do ndërtoj vetëm ndërtesë, më thënë do ketë shumë objekte të ndryshme I do ndërtoj, detyrimisht. Që është një situash një investim që ja vlen edhe që pasaj... Edhe pa evitushme, sepse ndërtimi do vej drejt asaj. Shumë interesante se si vin këto. Pra, sigurinë në ndërtim, internet, ndërtesa të zgjuara, gjithë. Ndërtesa të zgjuara, bre, do thoshë, ndërtesa e zgjuar, se ishte ajo fotografia e fundit që aty nuk e ilustrova dot, do të thotë që një ndërtesë e zgjuar çfarë duhet të ketë? Duhet të ketë një kontroll po të aksesit të personave, video survejim, energji rinovabil, më thënë panel si të është të rinovushme djelor, duhet të kesh ka kontrole përse përket aerit të ftohtë, aerit të ngrohtë, përse përket komunikimit të brendshëm në Wi-Fi ose në wired, më thënë të lloj komunikimi. Sepse ky është standardi I ndërtimit të sotëm. Sa ajo ndërtesë do të qëndrojë për minimumi 100 vjet, domethënë në të ardhmen, kështu që duhet I përmbush këto në momentin që është ngritur që të jetë gati, po themi për jetën e saj. Po, për jetën e saj dhe për sigurinë e personave. Çdo gjë që jetë video survejuar në momentin që dikush futet, kush del nga Edhe në fakt po ta mendoj se mënyra se si ndërtohet sot, duke I shtuar edhe gjithë këto elementë që kanë bënë natyrisht me internetin dhe jo vetëm, pra duke që është sofistikuar shumë edhe ky aspekt apo jo? Sofistikuar. Të ndërtimit. Po, bëhet. Që jetojmë në pallate të vjetra, ishte si në ekskluziv, domethënë. Ato që jetojnë në pallate të vjetra, flasin për ndërtesa të zgjuara. Do bëjmë si në Amerikë, në cilët fillojnë të gjitha të vjetrat I rrëzon dhe fillojnë e rindërton atje ku këto. Tu jap edhe shtëpitë e reja, gjithashtu ta bëjë edhe më të lartë. Po, Rëzon në rindërtonë, kështu që rritë edhe numërët e, se thua, vëndet e punës, ulkosto. Edhe një jetë më cilësore, pse jo, ta themi, sepse është mirë kur jeton pas e në ndërtesa tila të ndërtuara në këtë mënyrë. Po, pa tjetë janë më të ngrota, arxoj më pak air të ngrota, air të ftot, me gjinon një ndërtes e cila është e kontroluar vetëm nga teknologjia, është na përmirëson jetën edhe sepse kemi më shumë kohë në dispozicionin tonë në vend që të përkushtohemi shtëpisë për ta pastruar, për ta mirëmbajtur etj. Është shumë e rrezikshme sa më shumë tërmeteve, profesor. Kjo për mua, kjo do të ishte interesante në ekranin e dy për shikoja kur flisim për Burj Al Khalifën si për të lartë në botë. Ajo ndërtet prodhonte edhe ujë nga kondensimi I vesës e gjithçka tjetër dhe kondensimi vese harrova bravo Blendi më thanë edhe kjo gjë është një nga teknologjia si thosh teknologjitë e sotme në të cilët edhe rinovimin e ujit të shiut që neve e lëm të iki të vej në det etj me radhë për mos të harxuar asnjë gjë është komponenti I ulur kostot Mirë. Profesor Niko Tahiraj nga School of Informatics, zonë zotin, për të folur për teknologjin bashkë me ne, vjen të mërkurave këtu dhe ka tema mjaft interesante, pra ato ndërtesa të reja teknologjike janë premtimi së ardhmes. Faleminderit, profesor. Shumë faleminderit. Ju lutem.